E tani më shkua që t'jemi në bised me mjekun në studio. Sot tam se i kemi në emision tëftuar drejtorin e kardiokirurgjis këtu në Prishtin, doktor Rifat Brahimaj, në cili pra është kardiokirurg. E me të do të flasim për smundjen dhe trajtimin e valvulave të zemrës. Qfar janë valvulat e zemrës, si duhet mbrojt ato, kur së murën dhe qfar trajtimi duhet marë, të gjitha këto do t'i bashkëbisedojmë sot, duke pranu natyrisht dhe telefonatat edhe pyetjet e juaja që keni rreth këtyre problemeve me zemrën. Doktor, mirë se erdhët në emision. Mirë në gjithësi. Faleminderit për ftesën. Faleminderit nga ana juaj. Për fillim, do shtash me rëndësi për të gjithë shikuesit të spjegojmë pra se çfarë janë valvulat e zemrës dhe cilë është funksioni i tyre. Absolutisht. Atëherë, valvulat janë një strukturë anatomike cila ndodhet në brënditë të zemrës dhe në dalje të enëve të mëdhaja të gjakut nga zemra drejtim të organeve të tona. Ekzistojnë katër valvule në brënditë të organizmit tonë, respektivisht të zemrës, të cilat e orientojnë gjakun në drejtimin e duhur. Pra ato janë një aparat i fletzave, një aparat valvular, ashtu quajtur, cilat mundsojnë rrjedhjen e gjakut në një drejtim dhe pamundsojnë rrjedhjen e tij në drejtimin e kundërt. Në këtë mënyrë, pra ato funksionojnë sikur dyert të cilat hapen në këtë drejtim dhe vendosen në pozicion horizontale më pastaj për të pamundsuar rrjedhjen e gjakut në drejtimin e kundërt. Dhe këto aparate valvulare mundsojnë që kur hapet një hapësirë e zemrës dhe duhet të zbrazet, të rrjedhë gjaku dhe të mbyllet tjetra pas të hapet tjetra që është e koordinuar në mënyrë fiziologjike në mënyrë të përpikt. Por në rastet të prishjes së kësaj anatomie dhe prishjes hemodinamike së tillë, shfaqen problemet pastaj të mbingarkesës së zemrës me vëllim ose me shtypje, e që mund të shkaktojë probleme zinxhirore të pacientit në formë simptomave të ndryshme e të dëmtimeve të organeve të përfshin nga zemra mushkëria para gjithash ku kemi ngritjes së shtypjes me mushkëri e deri tek insuficienca ose dështimi i plot i zemrës që quajmë ne në kardiokirurgji. Pra është një sistem valvular i fletzave që mundëson në këtë mënyrë koordinimin e rrjedhës së gjakut nga zemra e që ka një unazë e cila ngjitet në strukturat e veçanta. Dy nga valvulat kanë strukturë të atillë që kanë nga tre fletza, njësa një nga ato ka vetëm dy fletza cilat mundësojnë, si që thamë, hapjen dhe mbyllën e tyre, dhe ato pastaj mund të preken nga smundjit të ndryshme që e prishin këtë hemodinamik dhe ngarkojnë zemrën në mbëvillim dhe më shtypje. Po, me njerë po më informojnë se kemi një telefonuës të më spres gjatë, kështu që po e marim e njerë. Për shëndetje. Ka i kësi që duke të shkëput linja. Mirë, edhe ashtu do të kishim rastin pra që të spjegojmë edhe më shumë rreth këtyre valvulave. Kjo sëmundje paraqitet, shkaqet do t'i përmendim pas pak. Mirë po, gjithashtu mund të ndodhë që pacienti dhe të lindë me këto çrregullime, me këto probleme? Pa tjetër, atëherë një ndër shkaqet e përfshirë nga sëmundjes të aparatit valvular janë edhe defekte gjenetike të vetë valvulave dhe defekte gjenetike të indit lidhor pra të përbërjes së këtyre valvulave. Dhe në rastet kur kemi një defekt gjenetik të ndërtimit të valvulave, atëherë duhet shfaqen problemet e formë të ngushtimit të valvulës, që ne e quajmë stenoz, ose të inkompetencës e saj që ne e quajmë insuficiencë. Dhe rastet më të shpeshta është të përfshirë valvula aortale, cilë është të dalë nga ana e majtë e zemrës, drejtim të enës më të madhë të gjakut që ne e quajmë aorta. Dhe ajo në të gjithë njerëzit normal ka tre fletza që mbyllen në mënyrë të përpikt, në formë të gjysmë hënës, por dhe rastet i defekteve të indit lidhor dhe defektet e lindur, ajo mund të ketë vetëm dy fletza cilat mund të shkaktojnë pastaj ose ngushtim në formë stenozës, ose hapje të pruar që mund të shkaktojnë ose rezistencë të zbrazjes së zemrës në formë të stenozës që ne e quajtim, që do të mbingërkon të zemrën me anë të shtështypjes, ose mund të ketë këthim të gjakun të drejtim të zemrës sërish, sepse ajo nuk arrin të mbyllet në mënyrë korrekte, dhe të kemi një mbingërkim të zemrës me vullim. Në rastet, në fazat filestare, zemrëa për të përbaluar të ngarkes, du të rrisë masën e saj muskulare që ne quajmë hipertrofi, nërsa në rastet të zgjatjes, smundjes, si pasoj ngarkesës së shtuar, dhe shurjes e mekanizma kompenzatorë, do të ketë zgjerim të zemrës dhe dështim të funksionit e saj, pra rënjit e kapacitetit, dhe ajo që është më rëndësishme, du të kemi pastaj një mënyrë zinxhirore shfaqjen e problemeve të nga valvulat e tjera, cilat janë të lidhur në aparatin valvular, dhe rritje të shtypjes në sistemi mushkëror, nga se zemra dhe mushkërit janë të lidhur angushtë një tjetërën, kur bëtë oksigenimi gjakut dhe këthimi ti në zemrë, dhe pastaj zbrazja
në drejtim të aortës që dërgon në gjithë organizmin për furnizimin e gjakut të gjithë indave të tona. Dhe ajo që është më shumë e rëndësishme është që këta pacientë pra të gjenden, të diagnostikohen në kohën ku është më e përshtatshme mundur, kur ende nuk janë shfaqur dëmtimet e pakthyeshme të vetë zemrës dhe të rritjes së shtypjes në mënyrë të pakthyeshme në mushkëri, sepse do të mundsojë që ata të përfitojnë nga operacionet kardiokirurgjike në formë të zëvendësimit ose reparacionit të valvulave vetjake, ndërsa në raste kur shfaqen dëmtime të tilla që ne i quajtim të pakthyeshme ose irreversible, atëherë është bërë vonë për operacion dhe operacioni nuk do të ndihmonte dot. Përkundrazi do t'u shkurtonte edhe atë jetë që u ka ngelur, pra atë paketë që u ka ngelur pacientëve. Është shumë e rëndësishme që ata të diagnostikohen, të përcillen sa kurisht bëhet nga ana kardiologut, të diagnostikohen me kohë, me anë të metodave të diagnostikuese të veçante, e para së gjithash ehokardiografisë, por edhe imazheve të tjera, që mundësojnë që duke lidhur me simptomat të cilat i ka pacienti dhe me shenjat e smundjes, që të orientohet me kohë të kardiokirurgu me qëllim të zëvendësimit ose reparacionit e valvulavet që janë të mundura gjithsesi. Po, si zbulohet kjo smundje, në qofë se flasim prej fëmijëve, po e zëme, qëfar simptome paracitet që di prindi pra ta orientoj fëmijën tek mjeku i duhur? Po, pa tjetër, atër të fëmijë zakonisht është e kombinuar dhe me veset e tjera të lindura që prekin në struktura tjera anatomike të zemrës, qoftë me defekte në mes të dhomave të zemrës, qoftë me pozicionim të gabuar të enve të mdhaja të gjakut, por gjithsi fëmijë du të shfaqin me vështërsi në frymarrje, me mos tolerancë të ngarkesës fizike, pra ata nuk mund të luajnë si kur gjithë fëmijë tjerë sepse kanë lodhje, me mavjosje të buzve, të pjesëve të skajshme të trupit, dhe këtë mënyrë prindrit, kujdestarët, mësuesit e vrenë që me këtë fëmijë nuk është diçka në rregull. Dhe pastaj duhet të orientohet me kohë te kardiologët pediatrë, cilët bëjnë diagnostikimin me anë të ehokardiografisë dhe metodave të tjera që mundësojnë detektimin e veseve të lindura të zemrës. Edhe në kuadër të kësaj mund të jetë edhe vesë i lindur i valvulës aortale ose valvulave të tjera. Është e prekur shpeshherë valvula pulmonare që është në dalje nga zemra djathtë drejt enës mushkërore që dërgon gjakun në mushkëri. Dhe këtë është shumë rëndësishme që të gjendet me kohë të bë diagnostikimi i plot dhe të orientohet për korrigjim në kohën kur ende nuk kanë shkaktuar dëmtime irreversibile që përmendëm më vonë përpara. Dhe ne kemi patur raste që këta fëmijë pastaj zhvillohen, nuk zhvillohen si gjithë fëmijët tjerë, ata zakonisht janë me peshë më të ulur trupor, më të dobët, janë ka hektik që quajmë ne ose kanë masë muskulare më pak se sa të tjerët, kanë kondicion fizik të vështirësuar, të rënduar, etj. Por ata rriten ashtu, arrin moshën madhore dhe pastaj vinin në një fazë kur operacioni është i pamundur sepse dëmtimet në vetën e gjakut në mushkëri, të cilat e krijojnë këtë rezistencë kaq të madhe të hedhjes së gjakut nga zemra e djathtë, janë të pakthyeshme dhe një korrigjim kirurgjik ose zëvendësim i valvulës do të ishte i pamundur dhe nuk do të ndihmonte dot. Dhe neve kemi patur raste të tilla që pacientët paraqiten në moshën madhore si pasojë e dëmtimeve respektivisht të veseve të lindura që kanë qenë që nga lindja të pranishme. Po. Mirë, tani po provojmë që të marrim telefonuesin e parë. Alo. Apo na dëgjon? Po mundohemi që ta inkuadrojmë, kështu që po presim pak. Nëse po na dëgjon tani? Alo. Përshëndetje. Përshëndetje për gjithëdonit ju. Po, zotria, keni pyetje për mjekun? Po, për mjekun e kom një pyetje. Je bëjnë një kontrol të homëzën ferizaj, je kom hipertension, po, hipertension e kom, amo, eritmina e zamës, këmë rritët eritmina. Po më rritët eritmina, bona si përdori, krejtë e kom bëha ka kjenë edhe, ka thonë mjeku që ndryshimi AKG-s ka ndryshu pak, shko problemi këtu. Po atër, faleminderit. Së rregullimet e ritmit mund të jenë lidhura edhe me smundje valvulare, por edhe smundje iskemike të zemrës në rastet kur muskuli i zemrës nuk furnizohet me gjak në mënyrë e duhur si pasojë e ngushtimit ose mbylljes së arterieve që furnizojnë atë me gjak. Dhe në rastet të këtilla, sigurisht që kardiologu duhet ta orientojë me kohë pacientin për procedura diagnostike të mëtejme, nëse ka nevojë për koronografi, që të detektohen lezionet, respektivisht dëmtimit e enve të gjakut, ato që ne i quajmë koronare, ose nëse bëhet fjalë për valvulopati, ose që ne i quajmë pra grupi gjithë smundjeve të valvulave, të orientohet me kohë te kardiokirurgu, por gjithsesi edhe të smundje valvulare, edhe të ato iskemike që ne i quajmë, mund të jenë të pranishme çrregullimet ritmike si pasojë mbikërkesës së zemrës me vëllim ose mbështypje që çon deri te zgjerimi ose që ne i quajmë dilatacioni i dhomave të veçanta të zemrës.
Po, nëse është një tjetër në linjë? Alo? Po, jeni drejt për drejt në emision, cila është pyetja juaj? Unë pyetja jeme është një pikë klinë e paciente. Në 12 maj bëj 5 vjet që kum pas sulëm. Në dhe i kom 5 stentat në gjithat që tash i kom gjithë që 2 muj. Stentat, po kom gjuhëvi, po kom firmorëm ka thonë mas 6 muj dhe 5 me inë intervenim, nuk për di për shka, për që farë është të gjithë në mas 6 muj dhe 5. E më ka bo stentat që tash në fundit mi kanë gjithë jetë mirë se i dirë. Zonjë, unë të kanë shëndet mirë. Pas a o shumë 5 stenta, doktor? Jo, stente vendosin atë sa të ketë nevoj, ashtë më pak që vendosin ashtë më mirë, por në raste kur lezionet janë kritike dhe janë përfirë shumë arterit të zemrës që furnizojnë atë me gjak, është të domodoshe që vendosin numër me i madhe tyre nëse për ndonjë arsye bypasset aortokoronare ose nuk janë të arsyshme të indikuar si i themi ne, ose nuk mund të bënë si pasojë sëmundjeve shoqëruese të organeve të tjera. Dhe në raste kur shfaqen simptomat tila në formë të lodhës, shtërgimi me gjokës e tjere pas tentimit, atër jo duhet të nështrojt eksaminimit fizikal dhe procedurë të tjera diagnostikuse që të shihet që a ka nevoj për një koronografi kontrolluese që të shihet kalushmëria këtyre stendeve dhe eventualisht pas një analize rekoronografie, pra koronografi kontrolluese që të shihet a ka nevoj për një intervenim të dytë qofë në formë të tentimit aso bypassëve aortokoronare. Po, mirë, do të flasim pak për shkaqet që quajnë deri tek dëmtimi i valvulave të zemrës. Kush janë shkaktarët kryesorë? Po, shkaktarët janë të shumë. Atëherë një nga shkaktarët më të shpeshtë që prek valvulën që ne përmendëm aortale dhe atë mitrale, që është një valvulë në brendit të zemrës, janë ethe traumatike në fëmijëri. Ata që kanë kaluar një infeksion me streptokokun, që ne quajmë beta hemolitik, dhe përpasoj ka patur një reaksion autoimun në këtë infeksion. Vite më vonë mund të paraqiten simptomat e dëmtimit të aparatit valvular në formë të stenozës ose insuficiencës, pra ose ngushtimit ose zgjerimit të këtij aparati valvular. Këto janë si rastet më të shpeshta që përdorin, që prekin, nëse këta fëmijë normalisht nuk janë trajtuar në fëmijëri me preparatet penicilinit, ashtu siç e thon protokollët. Pastaj dëmtimet e moshës në formë të depozitimit të kalcifikateve ose kalciumit që quhen në popull mund të jenë po ashtu të pranishme, dëmtimet si pasojë e defekteve të lindura që përmendëm edhe të valvulës vet po edhe të indit lidhor që shoqëron. Pastaj dëmtimet tjera si pasojë e prekjes nga endokarditi infektiv ose infeksioni që prek të gjithë mbulesën e brendshme të zemrës përfshi edhe vetë mbulesën e valvulave, pra gjithë ka shaktar mund të qojnë të ngjitje të këtyre flezave njëra tjetër që mund të shkaktoj rezistencë ose stenozë, ose mund të shkaktoj mbylli jo adekuate që mund të shkaktoj insuficiencë ose lëshim të gjakut në drejtimin e kundërt. Në rast të caktuar mund të jenë të kombinuara dhe stenoza dhe insuficienca në të njëjtën kohë. Dhe këta pacientë pastaj si pasoj e pranisë këtyre faktorëve që dëmtojnë valvulat, mund të ketë shfaqje të simptomave dhe shenjave të cilë duhet të përcillen, duhet të diagnostikohen nga kardiologu ose mjeku familjar ku përcillen, dhe në raste kur pacientët kanë simptomat e tila dhe janë diagnostikuar me antë parazit hasheho kardiografis për pranit e këtyre defekteve, duhet të orientohen me ko, si që thamë parë, të kardiokirurgu me qëllim të ndërhyjeve kardiokirurgike. Ani pse jo të gjithë kanë nevoj për ndërhyjeve të tila, sepse duhet të plëtson disa kritere eho kardiografike që ne i quajmë dhe të tjera, se kur një pacient është kandidat për zëvëndësim ose riparim të valvulës, qoftë aortale, qoftë mitrale, qoftë trikuspidale që ne i quajmë. Por është rëndësishme që të mos bëhet vonë, nga se aparati valvular është një aparat shumë rëndësishme që dëmtohet në mënyrë të pakthyeshme dhe në rastet kur është i dëmtuar në mënyrë pakthyeshme dhe kur zgjerimi i zemrës ka filluar të ndodhë, dëmtimet e zemrës kanë filluar të ndodhin dhe pacienti është që ne i quajmë simptomatik, pra me thash shenja dhe simptomat e smundjes, është e domosdoshme që të futet në operacione kardiokirurgjike. Po, kur e vrenë pacienti se kanë fillu që të ndodhin këto ndryshime në mënyrë që pra me kohë të lajmërohet tek mjeku dhe të mos bëhet vonë që të ketë mundësi për riparim? Patjetër, ajo që është shumë rëndësishme që ta dinë pacientët është që shenja dhe simptomat e dëmtimeve të valvulave të shpeshherë imitojnë shenjat e simptomave të smundjeve mushkërore. Pra, frymëzënia është tipike për të dyja këto probleme. Vështirësitë në frymarrjen e pozicionit të shtrirë dhe ata duhet të qëndrojnë ulur për të marrë frymë. Pastaj, lodhja e shtuar, mos toleranca ngarkesës fizike,
që rregullimet e ritmit të cilat i ndjejnë ata që ne i quajmë palpitacioni si pasojë e zgjërimit të dhomzave të zemrës që përmendin i pacientit që kishte pra pak më herët, dhe në fazat terminale si pasojë dëmtimit dhe insuficiencës ose dështimit të funksionit të zemrës, do të kenë edhe ëndje të mëlçisë, fryrje të venave të qafës dhe ëndje të këmbëve. Dhe në këtë mënyrë këta pacient vetëm kanë shenja dhe simptoma po të cilat të... a kanë ajtje të duarve? Jo, zakonisht nuk ndodh ngasë rezistenca është për ta kthyer gjakun nga portosh më madhe dhe zakonisht edema të shfaqen në gjymtyrët e poshtme. Por në fazat fillestare ata mund të kenë vështirësi në frymarrje, mos tolerancë nga të ngarkesë fizike dhe mbi ngjos dhe çrregullim ritmike, që tregon që me aparatin valvular diçka nuk është në rregull. Por ajo që është e rëndësishme që tha më një herë, që duhet të diferencohet smundjet e zemrës nga ato mushkërore. Dhe kjo bëhet me anë të testeve të veçanta, të analizave të veçanta, të markerëve të caktuar, cilët tregojnë që kjo frymëzënie, këto simptoma janë me origjinë nga zemra dhe jo nga mushkërit. E sigurisht edhe me konsultat të rregullt të kardiologut dhe të pulmologut. Dhe në raste kur detektohet që është bëhet fjalë për smundje të zemrës, respektivisht të aparatit valvular, atëherë pacientët duhet të diagnostikohen në mënyrë të saktë, duhet të orientohen te kardiokirurgu nëse është koha për të intervenuar, dhe pastaj neve i kemi disa kritere me anë të cilave e masim shkallën e dëmtimit të valvulës, qoftë në formë të ngushtimit që quajtëm stenoz, qoftë në formë të insuficiencës që quajtëm jo kompetencë të valvulës, ose të patologjive të kombinuar në të njëjtën kohë. Dhe jo të gjithë pacientët i plotësojnë kursit për të intervenuar, por neve i në koordinim pra me kardiologët i përdorim kriteret ehokardiografike dhe simptomatike të pacientit që për pacientët e cilët janë simptomatikë dhe i plotësojnë kurset ehokardiografike për të futur në operacione, atëherë neve i marrim me prioritet për t'i operuar në mënyrë që të mos kemi dëmtime të zemrës në mënyrë të pakthyeshme dhe rritjes të shtypes mushkërore që përmendëm më parë, që është që mund të bëhet irreversibile ose pakthyeshme në një moment të caktuar. Po. A është lehtë që të bëhet diagnostifikimi? EKG-ja e zemrës e dim që është njëra prej analizave të para që një pacient fillon që të paraqes probleme apo shqetësime me zemër, me ritmin e zemrës, me tensionin e rritur arterial. A tregohet në një EKG të zakonshme se po ndodh ky problem? Mund të ndodhë që vrehen shenja edhe në EKG, sepse e përmendëm në fillim në rastet kur ka një rezistencë për ta hedhur gjakun dhe zemra e rrit masën e saj muskulare për të përballuar këtë ngarkesë, mund të ketë vështirësi në furnizim me gjak si pasojë rritjes së densisë muskulare, nga se arteriat e saj nuk janë të përgatitura për këtë masë muskulare kaq të madhe. Dhe ata mund të kenë formë shtrëngimi në gjok si simptom dhe ndryshimin e EKG, të cilat tregojnë që furnizimi i vetë muskujt të zemrës me gjak është i vështërsuar. Por është e mundur që të diagnostikon? Po, është e mundur që të diagnostikon, qoftë me anë të testeve të thjeshta diagnostike që përmendet e ju, EKG-ja, EHO-ja, ekzaminimi fizikal i pacientit, rëngeni mushkërive, jep do dhana shumë të rëndësishme. A janë mushkërit në rregull në rastet të tilla? Në fazat fillestare po, por në rastet e mbingarkimit, të bartjes së shtypjes, rritjes së shtypjes mushkërie, ato janë të mbingarkuara. Pacientët janë me frymëzënie nga gjithë mushkëritë e tyre, than popullorçe, domethënë janë të mbushura me ujë. Dhe ata duhet pastaj të trajtohen në fazën para se të futen në operacion e të shohim sa ka përmirësim të gjendjes tyre para se të futen në operacion. Por gjithsesi për të kthyer pyetjes suaj, është i mundur diagnostikimi i tyre duke u bërë kontrolla sistematike të rregullta të shpeshta për të parë ecurinë e smundjes, për të parë evoluimin e saj dhe për të parë se terapia përshkruar nga kardiokirurg ose kardiolog ose mjeku familjar a ka dhënë rezultate. Në rastet kur nuk jep rezultate dhe të dhënat ehokardiografike janë aty që tregojnë dëmtim të valvulës, atëherë duhet pacientit të përgatitet për kirurgji sa më parë. E jo të ndodhë siç kemi jo rrallë raste të cilat janë trajtuar një kohë të gjatë të individ caktuar, doktor caktuar me vite ndoshta, dhe pastaj janë dërguar te kardiokirurgu në fazën ku kardiokirurgu nuk ka mundësi të bëjë diçka sepse dëmtimet janë të pakthyeshme. Po. Mirë, po e bëjmë një pushim të shkurtër, kemi vetëm pak marketing dhe do të kthehemi për ta vazhduar sërish bisedën. Veprimin dhe efektet anësore të mundshme, lexoni fletuzimin dhe konsultoni me mjekun ose farmacistin.
Sëmundja e valvulave të zemrës dhe trajtimi qoftë me medikamente, por që si zgjidhje përfundimtare mbetet intervenimi kirurgjik dhe atë, si që thot doktor Ifat Drahimaj, i cili është kardiokirurg dhe një kosisht drejtor i klinikës e kardiokirurgjis në qendrën klinikë universitare të Kosovës, është shumë e rëndësishme pra që të bëtë me ko. Kjo është tema për të cilën ne do të diskutojmë edhe për disa minuta. Kemi gjithashtu telefonues të cilët në vazhdimësi tentojnë që të marrin përgjigjet e tyre. Po provojmë që të inkuadrojmë një tjetër. Përshëndetje. Përshëndetje. Në parë ne e kom një pyqe. Unë e kom një sim. Dhe pasi kështë e kom bo ultrazërën e zemrës. Te kardiokirurgi në pej. Dhe pasi kështë diagnoza ka qenë. Po mendoj, disfunkcion diastolik shkalla e parë. Edhe më ka thonë nuk ka përshetësim. Edhe dasha me gjithë, e përdore edhe duanin, me një statet sofan dite, su që i përsho që normal që më pëmdëmton pak edhe për adhoj. Ishte qartë për që? Mësa kuptova është pacient që ka patur një infarkt dhe përpasoj është stentuar një e në gjakut. Kështu kuptova? Gjdo infarkt i kaluar, lë pasoja do mos do në muskullin e zemrës në formë të dëmtimit, vdekjes qelizave dhe mbushjes së tyre me një lidhor të fortë. Dhe ajo pjesë është tani më jashtë funksionit. Në raste kur gjithnjë në raste kur intervenimi nuk bëhet më kohë, pra kur nuk uzinet në 90 minutën e parë, që është i domosdoshëm para se të ndodhë ajo që quajmë nekroza e qelizave. Dhe funksioni domosdoshëm duhet të jetë më i ulur i muskujt e zemrës dhe i zemrës në përgjithësi në rastet kur ka ndodhur një infarkt akut. E në raste kur pacienti është akoma i padisiplinuar me përdorim duhanit dhe përdorim të parregull të barrave, atëherë dëmtimi do të vazhdojë dhe mbyllja e stentave është e mundur, jo vetëm e stentave, por edhe bypassve artokoronare. Në raste kur pacienti nuk është i disiplinuar, edhe ato do të dështojnë dhe do të mbyllen dhe dëmtimi do të jetë i vazhdueshëm i gjithë muskujt e zemrës. Ndërsa disfunksioni diastolik është disfunksion në relaksimin e muskujt të zemrës, sigjithsesi shkalla e parë duket se ka shkalla e parë nuk paraqet vështirësi, por mund të jetë lidhur me dëmtime më seri ose të muskujt të zemrës në raste kur ajo është e zgjeruar të kërënjët e funksionit të saj në mënyrë më dramatike. Mirë, po provojmë që të marim edhe një tjetër telefonues. Alo? Alo? Përshëndetje? Po, jam në ndëgjus nga Prishtina, kam një problem me punën e zemrës, kam bo koronografi në zemrës dhe nuk më ka dalë kur gjë që kam pas problem. Mirë po, ritmi në zemrës her pas her e kam të shpejtuar. Kardiologu më ka thonë që është e vazhdueshme këtë mahershme, cilat mund t'jenë pasoja dhe ku qëfar terapie mund të përdori. Tensionin e kam të dalë, temperaturë të... Po... të... Bara të përdori që 25 vjetë për të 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 dalë. Atëherë neve e thamë, dhe përpara, së regullimit të ritmit mund t'jenë të lidhura ose me dëmtimit e në vegjakut, ose të aparatit valvular, por jo vetëm kaq, ato e mund t'jenë edhe për arsye të tjera, të ndonjë infekcionit e kaluar që ne i quajmë miokardit, ose të prekjet se aparatit konduktiv, të aparatit që gjeneron dhe përcjell impulset në përëndit e zemrës, për arsye të ndryshme. Pandaj dhe duaj nëse endet e gjakut, si që tha, zotëriu janë regull dhe nuk kanë dëmtimit, të orientojit e kardiologu që quat elektrofiziolog për incizimet e nevojshme studime elektrofiziologike dhe holter e KG 24 orë, cili mundëson që të shojmë që që falloj ritmi bëhet fjalë dhe sa shpesh faqet ajë, dhe në këtë mënyrë mund të adim se sa mund tjetë rezikshem. A mund tjetë rezikshem, si se po. Dhe përmend faktin që një që regullim ritmi që li është shumë i shpesht edhe të smundit valvulare, por në periudën postoperatore të kënej në kardiokirurgji, që ne quajmë fibrilacion atrial, mund të në rastet e mos përdorimit në mënyrë të regull të barrave që hollojnë gjakun, më thënë kështu thjesht ose antikoagulantës që imne, mund të qoj deri të krijimi i trombëve në brendit të hapsirës së zemrës dhe këtë trombë pastaj mund të përfundoj në tru dhe mund të shkaktoj gjakderi trurore ose infarkt trurore. Pra shumë rëndësishme që të adaptohet terapia në mënyrë të regull
për tek rastet e shkëllimeve të ritmit që mund të quajnë drejt të dëmtimit serioze dhe gjithsesi duhet të shihet edhe me anë të ultratingullit aparati valvular se mos ka mos është I prekur që mund të dërgojë drejt shkëllim të ritmit që janë shpeshherë të lidhura me me smundjet e aparatit valvular. Po, më herët e përmendet zgjerimin e zemrës, do të thotë rritja e muskulit të zemrës, pa. Si që e dëgjojmë shpesher në opinion, duke u thënë, është doherë rritja e zemrës kur problemi ekziston me valvulat? Jo, mund të jetë edhe për arsyet e tjera, shumë arsyet e tjera, edhe të ndimet e enve të gjakut të zemrës mund të qojnë, jo të zgjerimi muskulit, po zgjerim të hapsirave të zemrës, ka 4 hapsira në brindit të zemrës, në rastet kur ato janë të mbingura kura si pasoj e dëmtimeve të aparatit valvular, ose si pasoj e dëmtimeve të segmenteve caktuar të muskuit të zemrës pas infarkteve, ato të dërgojnë dhe ikti zgjerimi, rritja e diametrit të hapsirave të zemrës, dhe çdo zemrë e cila është rritur në këtë mënyrë dhe nga ka rënë funksioni I saj do të ketë shumë pak fuqi për të hedhur gjakun dhe do të futet në probleme të tjera që ne I quajmë cirkulozë viciozus, që çojnë drejt te dështimi komplet të I funksionit të saj dhe vështirësive të tjera që janë të lidhura me këtë. Pra mund të jetë për arsye të ndryshme të infeksioneve, të prekjes së aparatit valvular, të prekjes së enëve gjakut, por që të duhet të gjenden sa më parë në momentet kur mund të ndihmojmë akoma. Natyrisht ne kemi plot pacientë të cilët vijnë edhe në fazat e avancuara dhe ne I operojmë sepse s'kemi zgjidhje tjetër. Rreziku operator të teta është më I lartë, pra vetëm për të mos pasur sukses, por ne kemi pasur rezultate inkurajuese edhe te pacientët të cilët kanë ardhur në fazat me dëmtime serioze të muskujt të zemrës, me zgjerim të hapësirave të saj, edhe me rritje të shtypjes mushkore, por cila fatmirësisht ka qenë akoma në fazë kur mund të rikthehet. Disa pacientë, numër jo I vogël, I tyre janë operuar me shumë sukses në klinikën tonë dhe sot janë kthyer aktivitetet e tyre të përditshme ose punës. Tensioni arterial I gjakut është I rritur tek këto probleme me valvula? Apo jo, nuk është faktor? Nuk është të thënë. Presioni arterial, kjo që njihet në popull, është një çështje tjetër cila ndodh për arsye që ne ende nuk I dimë, do të thotë 95% rasteve është idiopatik ose për arsye që ne nuk I dimë, 5% raste mund të jetë I lidhur ose me ndonjë tumor të gjendrës së pijëve shkore ose me ndonjë arsye të tjetër, por që rezistenca shumë e shtuar në enë të gjakut mund të ketë përpasoj edhe dëmtimet e zemrës në fazën e avancuar, edhe pasaqërisht parazgjithash është një faktor dëmtues për enë të gjakut që dëmton arteret koronare, ato të zemrës, por edhe përgjithësi të gjitha arteret që furnizojnë në organizmin gjakët dhe ato drejturit. Pra është një ndër faktorët që dëmtojnë në mënyrë serioze e endet të gjakut. Hipertensioni arterial duhet të kontrollohet. Po, çfarë analiza duhet bërë për detektuar saktë problemi është me valvulat? Koronarografia është obligative në rastet tila? Jo, por ajo pastaj në rastet kur detekton smundit valvulare, është si një kontrol rutine, është incizim rutin për të parë sa kemi smundje shoqëruese të arterieve koronare, kur pacienti veç është seleksionuar për operacion, duhet të shihet a ka probleme dhe me të gjakut, në mënyrë që të bëhet korrigjimi I tyre në të njëjtën kohë. Për ndryshe, nuk është të thënë që, dhe më thënë, gjithë pacientët që kanë smundje valvulare të kenë edhe të enëve gjakut, vart nga prania faktorëve që neve I përmendëm, a kanë prani të faktorëve cilët të dëmtojnë enët e gjakut, apo jo. Por detektimi I smundjeve valvulare mund të bëhet në mënyrë të thjeshtë, me koordinim, me kontrola sistemike, tek doktorët të cilët e bëjnë diagnostikimin e tyre, pas gjithash kardiologët dhe mjekët familjarë që mirën me ultratingull. Vetë ekzaminimi fizikal I pacientit dhe anamneza e mirë nga doktori, rengeni mushkrive që jep të dhana, EKG-ja që përmendëm fillim, dhe ehokardiografia ose ultratingull I zemrës që mund të bëhet me dy metoda, ose transtorakal që ne quajmë nga jashtë pra, ose transezovegal për mes gojës, japin të dhëna të qmura për të parë shkallën e dëmtimit, fazën e cilë ndodhen ajo, dhe dëmtimit cilët mund këtë bërë në sistem në zemrë dhe në aparatin tjetër të lidhur me zemrë pra zithash në mushkri. Pra është shumë e mundur që ato të detektohen, për vetëm duhet një punë shumë sitush sistematike e përkushtuar nga ana e doktorëve cilët I përcjellin këta pacientet. Dhe sigurisht pacientet në fazat më të avancuar janë kandidat për të ushtrirë në spital, në klinika, ku bëhet diagnoza kulmore me anë të testeve imazherike, laboratorike dhe të tjera dhe me anë të konziliumeve të përbashkët, kardiologëve dhe kardiokirurgëve për të vendosur për mënyrën e trajtimit të tyre më të mirë. Po. Ju thatë se zakonisht një numër I madh I pacientëve ju vjen me vonesë, kur atëherë gjendja nuk mund të ndryshojë.
apo puna këtyre valvulave të mos mund të rikthehet edhe pas intervenimit kirurgjik. Kur duhet ndërmarr masa për intervenim kirurgjik dhe cila është faza kur mundet me terapi të mirëmbahet një gjendje e tillë? Apo me terapisë duhet fare faktikisht posa të diagnostifikohet më njëherë duhet vendosur për intervenim kirurgjik. Kjo varet nga shkalla e dëmtimit të valvulave. Ne zakonisht i ndajmë në 3 shkallë dëmtimet valvulare, qoftë stenoza ose insuficiencia, të shkallës parë, të shkallës së mesme ose të shkallës së rëndë. Këto të shkallës së parë, kur janë, do të thënë, janë të mundur të trajtohen me terapi medikamentoze, kur janë të shoqëruar me shumë pak simptome të pacientit, me të mishenja, dhe ata vetëm duhet të përcjellen në mënyrë sistematike që të mos vijë deri tek avancimi i smundjes. Ato të shkallës së mesme, të shkallës së rëndë, të shkallës së rëndë duhet të trajtohen gjithsesi, ndërsa ato të shkallës së mesme, nëse nuk janë të lidhura me simptoma të avancuara të smundjes, mund të trajtohen në mënyrë medikamentoze për një kohë të caktuar. Ndërsa nëse janë të lidhura me simptoma dhe shenjat e smundjes dhe terapia e shohim që nuk është duke dhënë efekt, atëherë gjithsesi që duhet të intervenohet ato në mënyrës, të më thanë, kirurgjike për të zëvendësuar ose riparuar valvulat në brendit e zemrës. E që pastaj është tem tjetër kjo, valvulat mund të zëvendësohen me dy lloj protezash, është rëndësishme nështë ta kjo të qarot, ato mund të jenë biologjike, kur zëvendësohen me indë e marë nga kafshë, dhe mund të jenë të zëvendësuar me valvula mekanike që janë metalike, titan ose qelik. Këto të lloj të parë, pra biologjike, vendosin zakonisht e mosrat të shtyre, nga se ka një jetëzatësi të kufizuar, ato ju nënshtrojnë dëmtime prap në form të qarjes fletzave, depozitimit e kalqumit e tjerë. Pra nuk preferohet që të zëvendësohet të pacientët të cilët janë të moshës së re, sepse ata të duhet të futëshin në reintervenim. Madje disa nga ato janë indi derit, sepse ishte aktuale kjo përdorimi i zemrës së derit si transplant, pra ato janë indi derit të funksionojnë për mrekullit që shumë vite që përdoren në kardiokirurgji, ndërsa valvulat mekanike përdoren te moshat e reja, të cilët janë të përjetshme. Por problemi themelor i zëvendësimit të valvulave me valvulë mekanike është që duhet të përdoren antikoagulant, pra hollues gjaku gjatë jetës për të penguar krijimin e trombeve që mund të përfundojnë pastaj ose në tru ose në arterit periferike ose diku tjetër që mund shkaktonte infarkte. Po. Ju e përmendët këto tek moshat e reja që janë të përjashtme, do thotë kur duhet bërë ndryrimi i tyre. Do thotë nëse e mirëmbajnë mirë dhe përdorin antikoagulant gjatë jetës. Po, mund të bëjë një jetë si gjithë të tjerët normale pa u rishfaq problemi. Janë të lidhur kushtimisht me këtë terapi dhe janë të lidhur me kontrolla mujore së paku të një parametri i cili tregon shkallën e hollimit, respektivisht e antikoagulimit të gjakut të tyre. Dhënja në dozë të shtuar e këtij antikoagulanti do shkakton të gjakderdhje diku, prandaj nuk rekomandohet e moshat të shtyrë, sepse indet janë më fragjili dhe gjakderdhja do të ishte shumë më e mundur, dhe dhënja në mënyrë dozat e pakta do të shkakton të krijim të trombeve dhe disfunksion të valvules dhe vështërsi në hapjet dhe mbylljen e valvules, edhe infeksione që ne i quajmë endokardite, e që do të mund të komplikojë në masë të shtuar në periudhën postoperatore. Pra, duhen kontrolla strikte të këtij parametri dhe përdorim të rregullt të terapisë për përndryshe mund të bëjë një jetë normale. Normale, po. Po e lexoj këtu që më ka arrit një pyetje nga një shikues, thotë të bëhet fjalë për një pacient i cili është i stentuar dhe ka bërë koronarografin. Është mirë thot me shëndet tani, mirë po problemi është se pacientit i ngritet tensioni, edhe pse përdorë terapin vazhdime çdo të dytën ditë në 170/100, duhet të merë injekcion LASIX, në të njëjtën kohë pacienti bën EKG, tromponin, analizat gjitha dalin mirë, por tensioni ngritet do të 170/100. Kjo ndodh dhe mbrëmjeve. Duhet përshtatë terapia. Dhe më thënë, zidhja me anë të injekcioneve me furosemid ose LASIX, që rrisin në zbrazin në organizmit ose diurezin, pra lirimin e lëngjeve për mes veshkave, nuk është zidhja. Ajo duhet të bëhet të jipit një terapi anti-hipertenzive që është adekuate. A mundot që së është terapia në regull në këtë ras? Pa tjetër, pra duhet korrigjohet terapia, të jipit aqë shpesh sa duhet, dhe terapia cila indimon pacientit, në mënyrë që mos vijë deri te dëmtimet që të mund të vijnë nga hipertensioni. Por zgjidhja me anë të trajtimit të shpesht me injeksione të furosemidit nuk është më e mirë. Zgjidhja fazgjate. Jo. Mirë, si përfundojnë përgjithsi rastet kur patjetër duhet bërë intervenimi kirurgjik i valvulave, edhe të atyre të cilët lajmërohen me kohë, çfarë jetë bëjnë tutje dhe atyre të cilët kanë ardhur vonë, ndoshta për neglizhencë të tyre apo edhe të profesionistëve shëndetësorë?
Po mund të ndodhë të dyja, mirë që e përmendet, do të thënë mund të ndodhë që pacientët vonohen qëllimisht, sepse evitojnë ndërhyrjen nga kirurgjike edhe kur janë të parandaluar nga doktorët e tyre, e mund të ndodhë edhe përpasoj që ata janë orientuar me vonesë nga kardiologët, të cilët i kanë përcjellur. Tani operacionet në zemër përfshi edhe këto valvulare, që mund të jenë dy llojesh, ne i thamë zëvendësim dhe reparacion të valvulës native ose vetjake, bartin rreziqet e tyre sepse bëhet fjalë për operacione të mëdha. Për hapje të kafazit krahorit, për ndalim të punës së zemrës dhe nxjerrje të gjithë gjakut jashtë organizmit në një makinë që quhet zemër dhe mushkëri artificiale. Pra gjatë kohës kur neve ndalojmë zemrën për të kryer intervenimin kardiokirurgjikë, funksioni i zemrës dhe mushkërive duhet ta lozi kjo makinë e cila ndodhet në sallën e operacionit. Prandaj shpeshherë dhe pacientët e ngatrojnë këtë duke menduar që zemra duhet nxjerrret nga kafazi krahorit, të vendoset jashtë dhe të çitet zemra në tavolinë. Pra kjo është një gabim, nuk ndodh kjo poshtë në rastet kur ndrohet zemra te transplantimet. Dhe duke Por miqtë ato rreziqet janë të mëdha, ju tha se duhet bërë ndalimin e punës normale të zemrës. Jo të gjitha, ekzistojnë lloje të operacioneve që bën pa ndaluar zemrën, por janë shumë më të pakta në përqindje, ndërsa operacionet valvulare të gjitha duhet të bëjnë ndalimin e punës së zemrës dhe të qarkullojë gjakun një makinë që quhet zemrën mushkëri artificiale. Dhe duke patur parasysh këto specifika të operacioneve kardiokirurgjike barti në rreziqe të caktuara. Sa do të ketë sukses pacienti dhe sa do të ketë vetë sukses operacioni, varet nga faktorët që janë lidhur me vetë sëmundjen dhe me organizmin e pacientit, nga mosha, nga dëmtimet e organeve të tjera, të veshkave, të mëlçisë, të mushkërive, të trurit, të vetë zemrës, të kapacitetit të saj, të shkallës së dëmtimit valvular etj. Etj. Dhe tek ne ekziston një lloj shkalle që neve matim mortalitetin prediktiv, është i adoptuar Euroscore nga Europa pra, dhe me anë të detektimit të pranisë së sëmundjeve tjera shoqëruese ose komorbiditete që i quajmë ne dhe vetë dëmtimit të muskujt të zemrës dhe të zemrës së përgjithësi, neve parashojmë se pacienti ka rrezikun që të ketë 10% vdekshmëri, 20 apo 30 apo 2 apo 5%, varësisht nga prania sëmundjeve të tjera dhe varësisht nga dëmtimet e muskujt të zemrës. Por një rrezik ekziston gjithsesi. Pra të gjithë pacientët, asnjë nga ata nuk e ka 100% sigurinë që do të dalë me sukses nga operacioni. Edhe nëse kalon periudhën e parë, postoperatore me sukses, ai duhet të ketë kontrolla të rregullta, duhet të jetë shumë disiplinuar, duhet të ketë përdorim të terapisë së përshkruar në mënyrë të rregullt, duhet të ketë aktivitet fizik, duhet të ketë ushqim të rregullt. Ushqim të rregullt para gjithash proteinik në mënyrë që organizmi i tij ta përballojë këtë operacion kardiokirurgjik që është një traumë shumë e madhe për organizmin e tij. Por këto si operacione përmend fakti që bëhen në rastet kur asnjë metodë tjetër nuk mund të bëjë punë. Pra, shumica nga ato janë për t'u shpëtuar jetën pacientëve, për të mos thënë të gjitha. Sepse nuk ka zgjidhje tjetër. Në rastet kur janë të prekur enë të gjakut, stentimet nuk janë të mundura, sepse ka plot sëmundje të enëve të gjakut të prekura në mënyra të ndryshme tek të cilat stentimi nuk është i mundur, dhe po që i mundur duhet të ishte gabim në rast se bëhet rastet kur bypasset janë të arsyeshme se të indikuara, por atë sëmundjet valvulare, pra është metoda e vetme e trajtimit të këtyre pacientëve përkundër rrezikut të tyre. Rrezik që neve duhet ta marrim përsipër si profesionistë shëndetësorë që mirë me këtë, por si gjithsesi duhet të jenë njoftuar edhe pacientët dhe familjarët e tyre për rrezikun e mundur. Jemi në fund bisedës, më intereson përfund çfarë kushte kemi ne për të bërë këto intervenime kirurgjike. A kemi ekip, aparaturë dhe a bën me sukses intervenimet e tilla në ÇKUK? Tani, operacionet që neve i përmendem, shumisa për tyre realizohen në qene klinike universitare. Neve, unë kam përmendur shpesh që neve kemi nevoj për me te për kuadrë të mesëm për përcjellje të këtyre pacientëve, për të rritur kualitetin dhe numrin e pacientëve që të rajtohet, pra gjithashtu për staf të mesim të infermierve në kujdesin intenziv dhe në repart, që të kemi për kokt pacientit sa më tepër infermier, sepse... Kjo është nga përcjellje më pas. Po them edhe një herë, operacionet kardiokirurgjike janë pakrasimisht më të vështira të mundshme dhe kërkojnë një përcjellje precize dhe kontinuale të gjithë pacientët. Pra për të rritur vëllimin, neve duhet të rrisim numrin e të punësuarve të stafit të mesëm. Sa përket doktorëve, njëherë për njëherë për këtë qendër që kemi numër të mjaftueshëm të doktorëve kardiokirurg, por shumica operacioneve tek ne bëhen, edhe këto që përmendëm, me shumë sukses, normalisht varësisht nga shkalla e dëmtimit, nga sëmundjet tjera shoqëruese dhe shkalla e dëmtimit të zemrës në përgjithësi, por bën në përgjithësi edhe zëvendësimet, edhe në rast të caktuar reparacionet, por këto mund të jenë pastaj të kombinuara dhe zëvendësime dhe reparacionet në njëjtën kohë, ose zëvendësimet valvulave bashkë me bypass aortokoronare tek i njëjti pacient, e që do të rris gjithsesi edhe kohë zgjatjen e operacionit, e do të rris në një shkallë caktuar edhe rrezikshmërinë sa më i komplikuar dhe me kohë zgjatje më të madhe të jetë operacioni, rrezikshmëria do të jetë pak më e lartë.
Doktor, faleminderit për gjitha këto përgjigje që keni dhënë sot për shikuesit tan. Faleminderit juve. Suksese në punë.